Një. Një, e gjatë. Vajzë, Faleminderit. Vajzë. Vajzë, që sa vite? Që 19 vite. Që 19 vite. Do të thonë, kjo është fëmija i vetëm. Ka ndryshime të jetës. Proni vajzë. Po, pak ma ndryshe është, kur ki një fëmi është ma ndryshe, kur s'ki është pak ma ndryshe, qashtu. Se lidh ma shumë me bashkëshortin a me ty? Ja me mue. Le t'i dojnë fëmin, le t'ja vlan pasurinë si djalit si qikës, njëjtë është. Si djali si qika njëjtë. Për mu janë njëjtë. Pas pas edhe një djalë e kisha lënë të dyve. Pasurinë. Ja këtu. Këtu jeton, a? Po. Do ma të jemi jashtë se ka shumë diasporë tash. Ja, këtu jetën këtu. Këtu jeton. A je nanë? Po, Sa fëmijë keni? një. Një, e gjatë. Vajzë, Faleminderit. Vajzë. Vajzë, që sa vite? Që 19 vite. Që 19 vite. Do të thonë, kjo është fëmija i vetëm. Po. A ke pas dëshirën pas kaq një fëmijë apo thjesht, do të thonë, Probleme shëndetësore. në rregull, ti rasti që je nanë. Po. Pas sa vite të ka ardhur vajza në jetë? Mas 10 vite. Pas 10 vite. Po. Atëherë, sa i gëzu. Më tregona që të gëzimin tonë pas 10 vite vajza ku të ka ardhur në jetë. Ç'ka ka qenë për ty? Po shumë mirë ka, s'ka qenë mirë ma, s'ka qysh. Pas një Pa durim? Ha? Po, Pa durim a ke po, prit? po, pa tjetër. Pa tjetër. Sa ta të ndryshoi ti jetën? Ardhja. Shumë. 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 Shumë, po çka pa ndryshime të jetës? Proni vajza. Po, pak ma ndryshe është, kur ki një fëmi është ma ndryshe, kur s'ki është pak ma ndryshe, qashtu. Tash kur e ki vajzën ato e kam botën. Po, qashtu, do, normal që e kena botën. A më tregon sa të vonë lumtur vajza tash? Mirë, mirë, s'është keq. E i merr këshillat e tua. Po, i merr, i merr. Pa Se tjetër. është vështirë tash me qenë këtë kohë non. Jo të Po. gjitha, domethënë, i dëgjojnë këshillat e fëmijëve. Ja, mirë, mirë, mirë është. Një herë, një herë mirë është. Gjithë kohën tash kur je domethënë non. Sa është e vështirë një fëmijë me rritur se. Po shumë vështirë vëlla është me rrit në këtë kohë, po si vajza është, veç tash është e rritur, ka kaluar atë fazën e po. Kështu që mirë. A është e lidhur më shumë me bashkëshortin a me ty? Ja me mue. Me ty, a? Po. Se vajzat më shumë me nonat janë ty. a? E se di vëllai, do ka do që janë këta edhe me babën, jo veç me nënën. Po, çika jem është me mue. Me ty. Po. A e këshillon pasurinë pasi djalë nuk pas ke. Po mor qysh jo patjetër. A e ke testament këtu Po, more. Që ta unë, ku kam ja lënë tjetër? S'kam puna tjetër ku më jam e lënë. Pse shumica e vajzave nuk e japin pasurinë? Shiko. T'ja ndojnë pasurinë. A se di ato. A është e mirë kjo? Jo, s'është e mirë. Nuk është e mirë, po, çka me bë? A bëjnë dallime të a mendon që shumë bëjnë dallime të vajzat dhe të djemtë me shqiptar? Bojnë, bojnë dallime. Se këshill më jadon, ta nana më po një mesazh. Po çka kam ju dhënë mesazh? Le t'i dojnë fëmin, le t'ja vlan pasurinë si djalit si qikës, njëjtë është. Si djali si qika njëjtë. Për mu janë njëjtë. Pas pas edhe një djalë e kisha lënë të dyve. Pasurinë. E rëndësishme që ti je nënë, ke fëmijë. Faleminderit. Faleminderit. Të uroj më të mirat. Hajde, faleminderit.